Atë në bashkitë të Durrësit ka rreth 2 muaj që është ngritur një strukturë specifike dhe emërtimi i saj sakt është zyra e kadastrës, fotografisë dhe menaxhimit të qenë informacion, e cila specifikisht merret me ankesat, aplikimet e qytetarëve të Durrësit, lidhe me tokën që ka. Është drejt edhe pjesa e juaj që thoni lidhe me ankesat ose jo të kësaj natyre, për faktin e keq edhe të një të shkuar fatkeqësisht e keqe, lidhe me mënyrën teknike dhe juridike të dhënës së këtyre tokave. Këto qytetarët që kanë aplikuar muaj më përpara, ju ve jeni duke marrë vendime, besoj, me një ligj të ri. Duhet që ka të aplikojnë sërish për... Toka është aty. Dokumentacioni do ketë në një regullim të vogën në basë të ligjit që është bërë në 9.12.2015, është një BGM 994 dhe është si pjesë orientuese ose më mirë specifike për zyrën tonë. Do se nuk është të aplikohen edhe njëherë, por ka gjëra që duan regulluar. Me qëfar po mirit aktualisht, qëfar punë e po bënë zyra juaj? Aktualisht ne përbëjmë hedhin e të gjitha të dhënave, të çdo lloj aplikimi, të natyrave të ndryshme, si për tokat bujqësore, për shtëpia, se ka pjesë manza dhe ishme që kanë shumë shtëpia të vjetra, që janë po pjesë e kësaj strukture. Ne po hedhim në një bazë të dhënave të gjitha llojet e aplikimeve. Por duhet theksuar edhe një gjë shumë e rëndësishme. Mos korrespondimi i faktit me zyrën, me hartën e zyrës regjistrimi. Janë bërë takime si me zyrën e regjistrimit të Durrësit, me zyrën qendrore, me Ministrinë e Bujqësisë, e cila është ato që kanë iniciuar këtë ligj. Para 2 javësh kishim takim të tillë me Komisionin e Verifikimit të Titujve, që është këtu në qark, kemi bërë një takim lidhje me këtë gjë. Problematikë kryesore, tekniko-ligjore, ngelet mos korrespondimi i faktit me hartën e regjistrimit. Sepse në mënyrë fiktive, ne krijojmë një mbivendosje. Ne kemi bërë një koordinim edhe me autoritetin shtetëror të geoinformacionit, i cili në mënyrë ligjore ka bërë unifikimin e të gjitha hartave. Dhe ne si mënyrë orientuese, ligjore, normalisht kemi edhe këtë institucion. Fatkesisht, arkivat që janë lënë nuk janë qenë shumë sakta. Mos me thënë një dy ish komuna fare të sakta. Tani, ne i bjen që të marim mbi supe rishikimin e gjithë këti historiku për 20 ca vitesh. Rasti spitalës janë të ndjeku, që ndodhë ajo në 97. Që ne duhet të marim një informacion dhe nuk kemi ku të marim. Zotrinë vinë me të drejtë për të marë informacionin e gjëve të kanë të tokës vetë dhe nuk e gjenë do. Ne i këthejmë një gjë ligjore që nuk është, edhe ngelemi, i kemi quar në zyrat specifike, qëfar duhet të bëjmë në këtë rast, jemi stop.